nga ajo kohë, përveç se ras pas rasti, gjithkush do të përdor përmendjen e emrit tim për të ngritur kauza politike. Të them të drejtën, dhe po e them dhe këtu, siç e kam thënë komisionit e mor, të gjitha ato udhëtime, dy, se vetëm dy që kanë dalë në media, të pretenduara, janë udhëtime zyrtare, ka dokumentacion për katës në Ministrinë e Infrastrukturës, janë në dieni që mbase dhe prokuria i zotron, edhe unë personalisht zotroj, nuk kam se të bëj debat publik të nxjerr letra, por udhëtimet e mia si ministër janë të deklaruara, janë udhëtime zyrtare dhe nuk kam vajtur as për qef, as kam bredh me njerëz të cilët ju mund pretendoni për lidhje të caktuara. Për sa i përket rolit tim si ministër, roli im si ministër nuk ka asnjë skelë ligjore në asnjë procedurë. E para njëherë i kam shpjeguar edhe në komisionin e mor, roli i ka pas ministri i infrastrukturës dhe energjisë. Nuk ka dal dikush të citoj një shkelje ligjit nga unë si ministër në ushtrimin e detyrës time. Firmosja në një akt të qeverisë nuk i përbën pavarësisht nga pretendimet apo hamëndësitë që mund të kenë në lidhje me këto procedura, nuk përbën as vepër penale, as përdorim detyre, sepse çdo ministër përgjigjet për atributin e zyrës që përfaqëson dhe nuk është qeveria organizatë kriminale, përkundrazi, qeveria është institucion i organizuar ku secili ministër shpreh mendimet e tij dhe ushtron funksionin sipas detyrës që ka. Pra këto janë ato që duhet të them, edhe them të fundit fare, mos e bëni hetimin penal apo akuzat sikur po hetojmë pacientin zero. Ky njeh këtë, ky ka takuar këtë dhe secili pas ka marr virusin. Bëhet fjalë për akte zyrtare dhe pasoja konkrete. Kështu që lidhjet rastësore me persona apo njohjet nuk kanë asnjë lloj vlere për pretendimet që të ngritin. I thash, ju dhe zonjë, ju thash, Marbena Meta kanë bërë udhëtime se ka qenë ministër, ka qenë kolegë, dhe të dy udhëtimet e cituara, konsultojoni, drejtoni dhe u si gazetar, po të doni Ministrisë e Energjisë, merrni informacionin zyrtar, a ka urdhër shërbimi, dhe a ka dokumentacion shëgjurës. Zotë Gjipnogi, në dosin e SPAK, thuhet se Klodian Zoto ju ka paguar fjetjen në Vienë dhe Frankfurt. Të thash, se duhet të pagon të ju, Zotë Gjipnogi, mos bëni autosugestionim, thash, i keni faturat atje, keni gjithë shka atje. Nëse do të keni, po jo me zës, do t'is do të gjithuar këshërin të ndë, unë po të them këtë. Unë, aty janë dokumentat, edhe do dalin, kur të thritëm, do jap shpjegimet. Ju themi gjë, në detyrën time kam zbatuar ligjin, nuk ka asnjë gjë për të çuditur. Akuzat politike dhe akuzat kuazi penale kanë vite që ngrihen ndaj meje, ja u kam sqaruar në komisionet e mor, edhe lidhe me njohjet dhe të njohësh njerëz nuk është krim. Cila është marrëdhënia juaj me persona? Ja jeni ju të shkëpërisha juaj është në këtë dosje?